Problem mu qu me po zhurmë kiamet për Xhafer Tahirin, e zoni spinije për tjera. Qysh jo, mundet Xhafer Tahiri që e ka pru partinë e tretë Lidhjen Demokratike e Kosovës në Vushtrri, dhe si parti e tretë po do me ju bo mbështetje dikuj tjetër, me rreziku komunat të tjera. Pra, gara nuk është vetëm niveli qendror. Niveli qendror, niveli lokal e ka autonominë për të propozuar dhe për të afruar. Për po niveli, po nuk e pa autonominë, po tham, jo pavarësinë e plotë. Pa, pa autonominë në komision disiplinor, e linçun, e shpallën qyqan. Mos kalojnë tash ato ato gara, ato pjesë tjera. Qyqan. Po nuk mundet një parti e tretë m'ia rreziku, m'ia rreziku. Mundet, mundet. Po nuk mundet. E sheh LDK-ja çka ka me Prizren. Duke fillu prej prej Pejës që është prej garave më të rëndësishme për Lidhjen Demokratike të Kosovës dhe Prishtinës. Po dhe absolutisht është strategjike edhe gara lokale për një parti politike. Pra, mbështetëm këtë komunë, do të mbështeti aty. Pra, është një lloj shumë legjitime dhe demokratike. Po. Ti pazar, çka konsideron pazar? Çka konsideron pazar? Ti ndihmon këtu, unë aty. Po, ka dy lloj pazareve, po, jo. pazar parimor deri dikund dhe pazar pse nuk është, pse nuk është, pse nuk është parimor? Sepse motivi është shtytëse është hajde po bëmi bashk Kundër Albin Kurtit. Jo, absolutisht. Kjo është, kjo është, kjo edhe po gjojnë emnime të ndryshme. Anti-vetëvendosje, nuk është anti-vetëvendosje. Sepse kam menaxhu mirë ai zoti Aliu. Po, absolutisht. Po, ata që kanë menaxhu mirë i kanë i kanë edhe 80% me partinë politike. Jo veç kur farinotin ndaj PDK-s nuk ka këtu. Po mos u muno me gjujt në analizë se paska naj motiv fisnik këtu. Krejt është deal, jo, pse, jo, ujdi e inatit, në politik është strategji për të marrë pushtet. Fisniku, fisniku është notën e burrave. A ki pas majtje? A si qasi exit polla? Edhe një herë? Ja ka nis the, kur ja ka nis Faton Peci, ja ka nis me shumë mama, të te po, ku, nuk jo, e di. Jo, me 70% nuk përmenda, tash e përmenda, tash ka pas... Shumë ma nalt, të thonë. Po, dhe shumë ma nalt. Po dhe ti vetë bre ke thonë? E qysh po shkoj, po qysh po shkoj ka ky tash? Sondazhet që po shkoj ka Albini edhe po flej ka Mitrovic sipas teje edhe mi nxjerr 500 sa vende është, 30 vende. Albin sa vende ka shku në pjesën një lagje shumë strategjike të Mitrovicës që është lagja Shipol. Në lagjen Shipol banorët kryesor janë nga pjesa e Drenicës dhe pjesa e fshatrave të Mitrovicës që janë kufi me, me Drenicën. Që nuk kupton? Dhe në këtë kuptim, çdo votë aty që merret është votë ma pak me, për Partinë Demokratike të Kosovës dhe votë ma shumë për.